Gjykata speciale nuk ka të ndalur. Gjatë ditës së sotme Jakup Krasniqi është i ftuar i tjetër të paraqitet në këtë gjykatë. Krasniqi përmes një shkrimi të postuar në Facebook ka njoftuar opinionin se ka marrë ftesë nga gjykata speciale. Ndihem i obliguar moralisht njoftoj se ka marrë ftesë nga dhoma e specializuar e gjykatës speciale në Hagë të paraqitem me 24 korrik 2019, thuhet në shkrim. Ish antari i shtabit të OÇK-s në një shkrim të gjatë ka thënë se ka besim të plot në pastërtinë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe luftës së saj. Me besim në drejtësi, i bindur se vërteta që gjatë luftës në Kosovë, Serbia ka kryer gjenocid, kurse konstruktet e soja monstruoze për UÇK-n do të bijen poshtë, unë do të jem atje për të dhënë kontributin tim për ndriçimin e së vërtetës historik. Megjithatë është fatkeqësi dhe ironi e llojit të vet që në vend se Serbia të përballet me drejtësi për krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidit, ne duhet të mbrohemi nga akuzat e soja të trilluara. Në vend që të gjykohet argumentet dhe provat pamohueshme dhe të njohura botërisht, drejtësia merret me trille dhe shpifje të ulta të politikës serbe dhe të shërbimeve të saj sekrete, thuhet më tutje në reagimin e Krasniqit.